Okej, hajde. Radio Kafe Fontona shifemi për iftar kismet. A tjerët mujnë me ardhë kur dojnë. Çka ka bohet që aty? Këtu zakonisht klientat mujnë me i përcjell emisionet edhe radio televizionin po, Fontana drejt për drejt. Edhe pin kafe këtu, edhe pin kafen. Ashtu. Mirë. Hajde të këqyrim. Hajde. Ku është defekti i makinës? Ku na ka lajmru një... Na u ka lajmru një defekt, diçka. Ku po na dhez një dritë dikun. Po na dhez dikun një dritë, që aty po thot nuk niset. A të shtym? S'ka sen që s'niset. S'ka sen që s'niset, a? E, ishte kjo. Zhurma, zhurma po i nijet, Baci Zeq. Mirë se të gjetëm. Faleminderit Naser Shalë. Shumë, hajde abetare. Faleminderit shumë. Okej. Ah, mu sjelli herë, po thonë abetare. Hajde, sjellu te, unë po rri qëtu, po ta majmë derën. Hajde. Unë Naseri po ta majmë derën. Pak makina gati, është eh. perfekt. Gjithçka është gati, na pak e bom pak në formë humori, e bom pak që ka diçka defekt, po jo, tamam puna, kjo është bo gati sot për neve, për një program special që kemi sot me mbajt bashkë me Bacin Zeq, edhe me të gjithë dëgjuesit edhe shikuesit që po na përcjellin, s'di, s'kom koment, perfekt. Kemi knaqësinë sot që kemi me hyp edhe me mbajt programin e mëngjesit këtu. Mm. Edhe po vazhdojmë. Koftë sahati i hajrit. Faleminderit. Koftë sahati i hajrit. Gjithçka do të shkojë shumë mirë edhe do të kënaqemi sot në komoditet maksimum. Edhe teknikisht gjithçka është gati, edhe ne jemi gati, edhe pa humbur shumë kohë do të nisemi. E ke provu vozitjen në këtë limuzinë, po më duket? E kom provu një ditë, kom qenë deri në Mitrovicë, po. Me të vërtetë abetare, tash ki me shiju edhe vetë veç, unë edhe në avion kom udhëtu shumë, po. Veç atë ndjesi që po të ofrojke kjo limuzinë, se është pak interesant ajo rëpa, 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 rëpa. Në rrugë t'i kem boll të mira, po shoferin e kem pas të keq, edhe kështu. Na që në fillim, Naser, o Naser, thirrma Naserin. Po tash, besoj që po të dëgjon edhe, Naser, veç pak. Do me përshëndet Bardhosh Shalën, nipin e Bardhoshit madh, Isuf Bardhoshin, po, Isuf Bardhoshin, që e ka shoqëru Isa Boletinin me 28 nëntor të 1912 kur është ngrit flamuri n'Vlorë. Isuf Bardhoshi është pjesë e historisë kombëtare edhe është njëkohësisht edhe pjesëmarrës në ngritjen e flamurit së bashku me Isa Boletinin që e ka shoqëru nga Kosova edhe me Ismail Qemalin. Pra, kjo familje është edhe pjesë e një familje dhe një krenarie jo vetëm për Isniqin, por edhe për krejt Kosovën. E përshëndesim Bardhoshin atje në Shtetet Bashkume të Amerikës, e kur të vjen, besoj që do të kemi rastin me nejt me ta. Patjetër. A mundemi me ra këtu drejt te poshtë? Drejt. Ka sheshi, po, domethonë. A lejohet ka sheshi, po. Po, po. S'kish tabela aty. Jo. Drejt me shku. Drejt. A dje, e, okej, mos m'u kthy kështu, po me vazhdu drejt. Hajde nisemi pra nën. Po. Nisemi pra. E, me bismillah, me kom të marë, inshallah. Edhe të shofim qysh po na kalon, qysh po na kalon rrugëtimi. Tash po du me i lut dëgjusit, po du me i lut si asnjëherë ma parë, po du me i lut dëgjusit që me na shpërnda programin e mëngjesit. U kom thonë përpara ju dekt vjehrra, tani u kom thonë u dekt baxhanoku. Tash apet po ju thom. Ja tash, thuju pak, naj fjalë të mirë. Një foto për dojna. na ka dalë mësusja përpara, don me bo, don me bo selfie. Merre merre me veti. Merre me ka veti. Ka vend mjaftushëm. Ka vend mjaftushëm, kështu që rrugës muj me marrë dikon. Edhe vozitjen e keni gratis, pa pare. Patjetër. Ehe. Tash po zbresim në qendër të Istogut. Edhe po ecë mirë, shumë bukur, shumë bukur. Ju keni mundësi me monitoru edhe në radio atje? Me përcjell, s'e di a na shohin prej jashtë, brenda jo, nuk na shohin. Nuk na shohin, po nuk është me rëndësi, me rëndësi është që na i shohim ata. Po. Edhe Avniu dhe Agimi Brica, po thonë, po thonë, na lu t'i ndreqim flokt, jam mirë Abetare. Po, po, mirë Jam shumë bukur, s'po nalem hiç, është qendra e Istogut, krejtësisht, e u them dëgjusve, e kisha lutë edhe atë dheun, le të na qetë në filter të monitorit aty apo në ekran të televizorit, le të na qetë numrin kontaktues, numrin tem personal. Po. Edhe për ata që dojnë me na thirrë, kanë mundësi mu kyç drejt për së drejti, përmes numrit tem plus 383 44 1 4 1 2 9 4 1 4 1 2 9 4 Këtu është radio e vjetër, radio e vjetër, radio televizioni Fontona, dashuria e parë. A, more bel, ikem, ikem bel. Sot kur ta shohin këtë limuzin, gjithë e din që këtu po, prej këtu po mbahet programi i mëngjesit, kështu që po na përshëndesin, edhe mesazhe, edhe përmes mesazhe, po edhe nga jashtë po i shohim që po na përshëndesin gjithë. Nuk është e, e zakonshme. Edhe për atë arsye, nuk është si të gjitha makinat, kuptohet, edhe për këtë arsye njerëzit po shikojnë edhe... Oh, jemi te rrethi. E... Në Facebook, faleminderit që po na shikoni, kemi afër 600 shikues drejt për drejt në këta 15 minuta të parë që, ju lumt, ju që po na përcjellin. Abetare nëse di me, me, me punu me qët telefon, e kemi një telefonat, hajde bashkë ta provojmë. Alo, mirë mëngjesi. E ndali, a? E ndali. E kemi Dukagjin Shalin, Hyrie Likaj, Muhamet Kujaj, derisa t'inkuadrohet telefonata, Ramadan Bajraktari, Ali Noshaj, gjithë po na përshëndesin, po na urojnë një ditë mirë. Shtëpia e kulturës, po. Boria nuk ka të ndalur, përshëndetje nga qytetarët. E ka marrë shoferi pak me nxitim. Po edhe mu po më duket. Po duket. Unë pak edhe po kom edhe frikë, me thonë drejtën. Jo edhe ku me ditë çka, po... E, e, Besoj që jemi në duar të sigurta. Alo! Alo, o, përshëndetje i nderum. Përshëndetje në Bihavolli. Edhe nderum Abetare, super. Faleminderit, faleminderit shumë. Faleminderit në Bihavolli. E, nuk lojnë. Bet. Po, vazhdo në bi se kemi telefonata shumë. Alo? E... Shpresoj që edhe interneti po bën mirë, po, po shumë bukur. Alo, mirë mëngjesi. Besoj që është mirë. Alo? Kalojmë te telefonata tjetër. Alo, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Basic. Mirë mëngjesi, Xhaxhi Policia, Ryve Zekaj. Gjithashtu, ju dëshiroj një ditë të shkëlqyeshme. Na jemi tu ardhë për Pejë. Këtu ju presim. A ka kush që na ofron siguri kur të kalojmë nëpër qytet Pejës? A vetë mos ki dert, i sigurt jeni. Ju mirë presim edhe na edhe ndoshta mund të takohemi dikun gjatë rrugës. Hajde një ditë mbarë. Hajde mbara ju gjetë edhe juve. Nga policia e Kosovës. Po na thojnë që jeni të sigurt, a? Alo! Alo, mirë mëngjesi! Alo! Alo! Po, bësazes. Mirë mëngjesi, Zymer. Mirë mëngjesi. Urdhno, Zymer. Po. Vallaj, po sa zesh pas ka hija. Ka hije, po badihava nuk të knjo sen një huj. A, a, e gëzash, se ka më boj yti, më së të. Hajde inshallah më vërë zot. Zymer, po, po, po. faleminderit shumë për telefonatën. Se kemi shumë telefonata. Dy flamura unë, shumë po sa zesh. Qa më bo? Dy flamura ku qërësin në jonësh. Ku, ku, ku më i morë tash? Mirë e ki, ki drejt. Ki drejt. Na u ka kujtu. Kërkoj falje se, kërkoj falje. Me plot me vend është vrejtja. Hajde Zymer shifemi. Alo, Mirë me ngjesi, pa si zesh. Ramadan Bajraktar, mirë me ngjesi. Urime, urime, e gëzofshi. Faleminderit shumë Ramadan Bajraktar. A të marrë në përklin? Kysmet ka të kthehem. Në sorë. A nuk e di tash dikun ka 12 ora ndoshta. E, ani, se duhet me dalë me të përshëndet. Hajde shifemi Ramadan. Faleminderit. Tonë, tonë, urime. Edhe një herë meta të thonë, thuju ti abetare qaj që së shpërndan, Ja, ja, se e shpërndoj këta. e shpërndojnë, a? Ja, ja, s'ki Sa nevojë mi kem, nem. Sa kem, 530 530 Bravo, bravo. Alo, shikues. mirë mëngjesi. Alo. Alo, mirë mëngjes. Përpara e kemi Endritin me kamerë të na përcjell. Po, shumë E, bukur. Rinori, Alo. Toni, Noeli është bashkë të Alo, mirë mëngjesi. Fort, fort, fort nalë t'ja rrëjë në ullë ku kanë gol treshës që ndërduhet në një limuzinë. Unë s'kom pas ma shumë kur. Hajt, hajt, urime, sukses dhe shtolla. Kush po na përshëndet? Kush po na përshëndet? Qajini për Mitrovice. O, prej Mitrovice, Naimi apo? Shahini, Shahini. A Shahini, a mos ku kemi qenë atë ditë me, me Naserin? Ja, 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 ja. Hajde kërkoj falje Shahin, përshëndesim edhe na. miru poftë. Hajde mira ju gjetë të gjitha të mirat Shahin. Faleminderit, miru poftë. Tum tum nga Mitrovica, Shahini, a shumë bukur. Suzana Sulaj Morteza, i Din Rugova për na përshëndesin si Trim Hoti. Alo, mirë mëngjesi. Alo, O, mirë me si se që Roma. mirë mëngjesi Haxhi Emin Movraj. Urime, urime, e rrugë të marë, të bilbila. Falem- Kushini për mrekulli. Shumë faleminderit Haxhi Emin Movraj prej teje. E kalofshit një ditë mirë, veç edhe kanuni po mungon. I kisna u kanunit. Shkojmë të i Mirë telefonot tjetër. Shkojmë të ai sa telefonota është është. E thëshë që dojmë, mja Po. dal. Alo, përshëndetje. Alo, Gjesi, mirë mëngjesi. urime, ky kerri mirë. Faleminderit Salihi Kosmonaj. E gëzosh. E goja të lumt. E, he, he, abetar është problem. Tash jemi, tash jemi afër të mosit edhe mujmë pak me pas telashe me Alo. rritin. Përshëndetje, Përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Jemi shumë bukur, si jeni ju? Rrallë herë të kum pa ma mirë. Inshallah më she edhe ma mirë. Besoj që po. Shpejt ki me na pa me helikopter kësmet. Unë ju pres në Gilan, bro. O, edhe në Gilan vim. Unë ju pres. Edhe mundëm ja u pru këtë limuzin Gilan atje. Kur do që mbjeni, jeni në mirë se ardhur. Faleminderit e mirë se ju gjejmë. Që shumë ka thënë. E keni numrin e telefonit aty dhe na kontaktoni. Shumë faleminderit për Gjilonin. E këto që jatë atë, atë vetur me, me pronare ju. E goja të lumt, shumë faleminderit. Ba, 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 më sa strise, bre. Hihi. Vetë që po t'naj ka mirë. Ani, goja të lumt e faleminderit. E përshëndet edhe atë... Pronorin, Po. Po. shumë faleminderit. Jeni një që mos ta bëni. A vazhdojmë? A Po, vazhdojmë? po, vazhdojmë. Alo, përshëndetje. O, të gjatë jeta Zeqi Rama. Ku je o mësusi Rahmon Draga? Po ku jeni nis ashtu e? Ku je nis, ku mjetu shku e ti atja na najne. A të kujtohet kjo kongë, Ramon? E, qka s'mu kujtue? Mue, po juve ju qoftë rruga e mbarë e të gjithë atyne që po ju shohin një përshëndetje të veçantë, sidomos atyne që do të kenë rastin sot me dalë me ju prit, sikurse si kanë me thonë, bre. si Enver Hoxhën, lirisht thuje. Kur ishte, kur ishte, më falë për komplimentin kështu, kur ishte Tito për herë të fundit në Kosovë, Po? ka, ka ardhë nga, nga Peja për Prishtinë ka Klina dhe une, ne, une isha maturant, në atë kohë kemi dalë e kemi prit, mirë po në ndërkohë 2-3 ditë më vonë në një profesori s'po ja përmeni emrin, u bo analizat asaj vizite. Po? Një shok, një shok i imi i klasës, po ja përmend një emrin sepse e kam shok të mirë dhe nesër ai nga Zvicra, unë nga Gjermania kysmet do t'ja mësym Shqipnisë nonë. Ai u çu edhe i tha profesor, e ke pa një burrë tjetër që e ka vizituar Shkodrën mram pa përcjellje fare. Une dhe askush prej nesh se dinte me të vërtetë vetëm e paramendum dhe ai ishte Enver Hoxha që i kishte ba vizitë Shkodrës. Po? Kjo rrugë, kjo rrugë, sa mirë, me thotë të drejtën nuk besova se do të mundem me marr lidhjen kaq kollaj, po me qenë se e mora po e shfrytëzoj me ju dëshiru rrugë të mare me kalu mirë dhe me mbet në kujtesë si një ngjarje kisha me thanë rëndësishme për Radio Televizionin Fontana, po edhe për ne si dëgjues të rregullt të këtij mediumi. Shëndet e gjithë mira kur e ke edhe abetaren aty, sigurisht e ke edhe atë dheun. Faleminderit shumë. Është diçka shumë e veçantë, shumë e veçantë, shumë e mirë, kisha me thonë edhe emocionuese, po të isha në Kosovë, kisha me dalë me ju përshëndet dikun te Peja, atje te Deçani, ose kur të vini te sheshi Nënë Tereza në Klinë. Shëndet e gjithë të mira e të na rrojë Shqipëria. Të na rrojë, të na rrojë Shqipëria natyrore. Zusi Rahman, shëndet gjitha të mirat me knaqësi, pse jo? Hajde, miru pafshim. E, miru pafshim. E, e kemi kalu Gorakocin qendrën. E kalu Gorakocin. Ku... Po, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes e gëzofshi kerrin. Faleminderit. Po ik interneti. S'paku te unë bile. Po mjaftoj që tha e gëzofshi kerrin. Mjaftoj që ajo që tha. Kush e kesh e vesh. Kush e kesh e vesh. E kemi Rexhep Batovcin. Rexhep, përshëndetje dhe mirëmëngjesi. Alo? Jo, nuk lon. Veç me para pra në telefonata. Veç me para. Po, po, me Viber jo. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Për hajr kerri. Hajr paç, hajri të gjithë. Mitrovica po ju uron juve edhe gjithë Istogun, Ibrahim Rugovës. O, bravo, Mitrovica. Përshëndetje kaloshit mirë. Kush po na përshëndet, a po na tregon? Afrim Peci prej Mitrovice. O, Afrim Peci, po na kokem kushëri edhe pronori i veturës edhe unë na kokem kushëri. Po, po, kushëri jem, kushëri jem gjithsesi, basë Bravo, Afrim, faleminderit për përshëndetjen edhe për krejt shalën e Isniqit. Istogu gjithmonë ka pas burra, edhe Ibrahim Rugova mos lidhe edhe 500 vjet. Shumë faleminderit Afrim Peci. Kaloshit mirë. E mira ju gjithë. Hajde, tung tung. Tung tung. E... Alo, përshëndetje. Alo. Nebiha vëll, urdhno, Nebiha vëll. Se na ndërprej interneti s'punoj ke mirë. Unë është kënaqësi shumë e madhe me pa kështu. Faleminderit Nebiha vëlli. E, je i pa, s'di që i pa për shumë je. Ti, ti edhe kolegën që ki aty ngat. Faleminderit shumë, t'ja lëshoj radhën abetares pak. Abetar. Hajde. Abetari është. Abetara, pe merr ti pak. E, po. Hajde merre ti, se unë... Për ndryshe, e, prej regjisë, po na bojnë me dije Fjolla që mos me telefonu në Viber të radios, po me telefonu vetëm tek 044 14 1294. E E kemi pra. një... Telefonat tjetër. Po, vetëm me pare. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe për ty. Urime nga rruga haj, për një sana. Faleminderit shumë. Ku, kush, kush po na telefonon? Alo? Pi Gjermania Rama, inshallah ju pret Fortuna dhe qanë me lule, Fortuna dhe Ziza, inshallah, të i se. Fortuna edhe Ziza në Deçan me lula me na prit. Inshallah me lule, ju presin, ato dyja si jetë i ka antare më të mirat. E vërtet. Inshallah ju ju presin. Jetë, jetë sot të kom pa hala Fortunën, inshallah të se se. E, inshallah, shoh sot. S'i dihet, nashta ja bën surprizë. E, inshallah ju presin. Faleminderit shumë, ju përshëndesim. Kaloni bukur, faleminderit për telefonatën. U, a keni shpërnda, s'e keni shpërnda? Po, a? Shumë bukur, shpërndane sa ma shumë që t'ju japim mundësi në diçka ndryshe, jo diçka jashtëzakonshme, por në diçka ndryshe. Në diçka ndryshe. A të kujtohet abetare Berat Buzhala? Jo, e përmend edhe dje. Po, kur ka shku e ka morë kryeministrin Kurti, kur ka qenë atëherë opozitë, po. që s'e ka njoft kurkush, po shku e ka morë në banesë, po. me makinë, edhe ka çu nëpër qytet e ka shëtit e ka çu deri në studio. Edhe unë ty të mora sot me këtë limuzinë, aty prej shpije, prej banese, edhe ki me shëtit pjesën ma të mirë të rrafshit Dukagjinit. Shumë faleminderit, veç inshallah dhe më bona dikushi pra. E, nuk i dihet, nuk i dihet, ti je re, je në perspektivë. Masi ai u bo kryeministër. Ah, es nuk i, ti presidente, se tash e kemi bo traditë. E kemi bo traditë, dy president femra veç i kemi. Problem. Atifete Jahjagën edhe Vjollca Osmanin e Shaban Hasanit. Po sido që të jetë unë mrena këtyne 5 vjetëve është shumë e vërtetë që për herë të parë kom përjetu shumë sene. Sikur kjo tash në limuzinë, e plot e plot shëtitje tjera, kështu që eksperienca shumë të mira këto. Shkojmë me telefonatën. Alo, përshëndetje? Alo? Përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve, jeni në limuzinë me mua dhe me Bacin Zeq bashkë. Po, për haj, po, për haj, shumë dhe që ka po Hajt, paç, faleminderit. Me kënd po flasim? Me Naim Ryshitit në Mitrovica. Naim Ryshiti. Ko Mitrovica sot? Qko Mitrovica? Mitrovica shumë aktiv sot, faleminderit shumë. Gëzuar. Mirë, edhe pasi qëti pas ahije. Shumë! Po, po, veç të vazhdon. Veç le të vazhdon. Faleminderit shumë Mitrovica. Tonë kaloni mirë. Noel, a po vjen që të të loku? Pse, Noel? Pi vjen marre. Pse, Noel, hajde ka dale. Le ata atje. Plot telefonata. Plot telefonata, ma dorën lokut. Që është djali jem? U lok këtu. Thuju dëgjuesve mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ju përshëndet Noeli, thuj. Përshëndetje edhe për juve, ju paska hija për hajri koftë, kerri mirë. Emine, faleminderit shumë. Apo na ka hije, a? Oh. Iku, iku. Telefonata tjetër, alo, përshëndetje. Telefonata është. Alo. Iku edhe kjo. E... Po më telefonojnë edhe mu në anën tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Alo. Po, Emina, po na ka hije? Po, shumë, shumë bukur. Kalofshi mirë për hajr, e gëzofshi, ishalla gjithë ju shoh qështu bukur. Faleminderit shumë, të përshëndesim. E të fala, të fala përshëndet edhe bacën Zeqë ty, shumë bukur, ty të po doki. Faleminderit shumë, kaloni mirë. Shumë faleminderit. Noela, do më ta ble loku kur të rritesh një qësa limuzine? Pse jo? Që qëto, apo të thojnë për hajr, qëto fal, jepja. Eh, luçka jep. Shkojmë me telefonatën vazhdim. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje abetare, Muja nga Gjermania, ju përshëndet. Përshëndetje, po Muj, përshëndetje edhe për juve. Faleminderit ju edhe bacën Zeq. O Zeq Rama, të kom thonë parë djesh. Janë ndërprejnë se thirrën. Me pare. Ho, ho, vazhdo ti su në spëdimi i gjithë. Hajde. Alo. Përshëndetje. Kuller. A jam bo kuller? Gjyshi Nuk kuller. ka, nuk ka shansa me, me inkuadru. E ki gjyshin kuller. Përshëndetje. Alo, përshëndetje, se drohët nga Mitrovica. Urime, urime të tura. Mitrovica, sot jeni numër një. E, që zje kohë Mitrovica. Edhe keni qenë gjithmonë pak. Mitrovica i sa boletinit. Mitrovica. E i sa Faleminderit boletinit. shumë. Faleminderit shumë për juve. Mitrovica Agim Bahtirit. Mos shaj. Apo më kanë hilë. A jenë qëtu për moshkuj, po? Ty bendi për shka janë? Për mashkull e për femër? Po, janë minun sy. E, u Po kry. s'pas ka nevoj këtu. Ka jemi a thu që tash, kalzona, kalzona. Mm, O, besa. Ua, ja, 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 ja. Ah, Kalzona, Sërë Luka, sërë Luka, që në qëtë shpi e rrita betarja. Ja me këtë ko garon. Ja, ja, që ajo ma nalë që atje, që A, qëtu. qa jo me Qa jo. kule, qa jo, a? Ja, kjo ofër. Shpia e betares, ha? Që, ja, betares, jo veç, E, O kon, dikur, po dikur, ka banu me qire. fshati ma i bukur në botë. Po, erdhëm boj, shumë bukur. Gati, në cëra luk, tash mos ma hup. Bojën, ja, cërë Lukën e kalum. Alo? Aj, Te me Azla Suti. det, Aj, me det. Përshëndetje. Përshëndetje, Po, Vjollca nga Peja ju përshëndes edhe jeni të mrekullueshëm. prit në në pej, vjollc, prit në në qendër aty, me dal. Okej, ju përshëndes. Të taksistat, të taksistat. Doj me unal pak në pej. Me pengojmë, më dro pengojmë. Faleminderit vjollca, miru pafshim, kaloni bukur. Po, faleminderit gjithashtu. Tung, tung. E, dro pengojmë komunikacionin. Po. Kemi, me sa duket, kemi pamje edhe nga droni, Rinora. Me kamerë, kamerë, driti a, është shumë bukur. Po. në anën po. tjetër. A, qëre, qëre, çfarë pamjesh? Oh. Po, shumë, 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 shumë bukur. A, që atë ko mirë me pa vetën në televizor. Sharazin e kalum, Sharazin. Alo, Alo, përshëndetje, mirë mëngjesi. mirë mëngjesi, përshëndetje. A, Fontona? Po Fontona, qysh po dokem? A mirë, a keqa? Po, po, unë jam në të bëjsh aty e hoti. Përshëndetje Naser, unë jam abetarja. Që tu ka gjela të mira, betare. Po, si jam në, jo, në borë, po tash një në mana, po. Po, këni një fa befasie të mu. Ko gja bukur, a? Qysh po doke ty? Po, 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 do të zeqa po, ta gjohit të po. Po, Ta qyllin e vogël. po me nipin e vet. E, e, ka jeni të shkua, po të një gjo. Jemi të shku për pej, për Deçan, besoj edhe Kline i stok pastaj me përfundu. A, ko ka punë me ju dalë, po ju më përshëndet në pej, po ju A, keni nga gjithshysh. mundosh, kukun. Të shpia mollra u kismet, të qendra bajraktari. E, përshëndet ma zhe, që da që se të ka... Faleminderit shumë, Naser. Hajde ju përshëndes, kaloni sa ma mirë. Tung, tung, kaloni mirë. E, tash jemi afër të ura e Dubovës. Edhe të bimi keramik. T'ja bojmë ja, jo, halahi është herët. Edhe pak. Të bimi keramik se me të vërtet për në qëtë pjesë të rafshit Dugagjinit pej Mitrovice e kënej, a, është di, diçka që ti plotëson krejt nevojat edhe krejt dëshirat për keramike dhe sanitari në përgjithësi që tu të bimi e ki, abetare, po ti e ki maru banesën E kum tash. kry tash. E ki kry banesën. Shkojmë me një dëgjues tjetër. Alo, Alo, përshëndetje. edhe për ty përshëndetje. Orimi limuzina, po si të zeq. Faleminderit. Janusi nga Arloti jam. Januzi, apo? Januz, po të falenderon Bacizet shumë. Kaloni një rrugë që shosh pas mirë ti. Faleminderit. Edhe jemi duke kalu mirë. Faleminderit shumë, komoditet maksimum. Përshëndesim. E, Alo, përshëndetje, Selim Baca. O, ju ditë të mira, o zot. Përshëndetje për juve. O, mas parit përshëndetje për Noetin e për Kanunin. E, mas miri. E, e, u, u, Këtu o kemi bimin keramik. Po, tash e kjeri në bini qeramik. Përshëndetje për tonë ata që jeni në vetur. Po, faleminderit shumë. E kom përshtypjen, e kom përshtypjen se kemi hap trenin elektrik prej Istogut në Gjakovë. Këtu është. Tungë vopsi, tung tung. Hajde mirupafshim. E, edhe ndritin nga jashtë është tu përcjell me makinën tjetër. Qyre? E, Shumë bukur, e, aty me të ndriti. Jemi këtu te stacioni i policisë në Zdrim, te stacioni ma famkeq. Te stacioni ma famkeq, qysh ka qenë ky në Zdrim, pastaj ai i Çallapekut, edhe kanë qenë disa stacione, stacioni i Rakoshit, gjithsesi, jenë konë do stacione si lokale, po shumë famkeqe, krejt torturat nuk i kanë bo në ato qendrorët, po i kanë çu nëpër këto lokalet, larg syve të njerëzve, larg syve të popullit, e në mesin e tyre është edhe ky stacioni i Zdrimit këtu. Ka ka pak turbulenca, ka nga pak turbulenca, por... Amo bukur. Në djalë, si ki jeme? Bukur Pse si shumë. ki morë nilën? E vogël, bukur. Jemi në Vitomerica, keni parasysh? Porosi, veç nëse doni ju mundon apo diçka, po po vazhdojmë pra përpara. E, Vazhdojmë përpara edhe nëse dëgjojmë kushte teknike, ishim nal pak te shtëpia e mollrave aty, ndoshta një minut, ndoshta kanë mirë kuptim qytetarët e njerëz të kalimtarët Po, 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 po. Një, një dy minuta aty. Patjetër, patjetër se na presim me padurim këtë ditë sotit. Për ndryshe, qytetarët edhe nga të dy onë të rrugës, po kamera njëkohësisht po mu i përcjell, me të vërtet po dalin e po na përshëndesin me duar. Respekt për të gjithëve. Shkojmë, shkojmë përpara, në vazhdojmë. Qa po thona betara, apo na shanë kush apo na? Mund është me qelë tash pak, po pushojmë pak prej telefonatave. Jo, jo, s'ljon, hiq. E, po na mungojnë flamuri e kritika. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi, Zeqi Sniqi. Mirë mëngjesi, Mustafë. Po qysh je more burrë? Jemi shumë bukur, qysh jeni ju? Alo? E, ka telashe me netin. Thuj me para, më thirë. Thirrni vetëm me pare, 044 141 294, me keqardhje po ju them. Sepse, e, a do me lexu një mesazh? Po, po, po. Shkojmë edhe te i telefonat. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi, Mendi Dobraj, u, bacë Zeq. Mirë mëngjesi dhe mirë se erdhe Mendi Dobraj. U, kaloni mirë, o, bësë vëlloj, boll hijet paska. Ihi, Boll hijet paska. kush e kesh e vesh? Pasha, zotin gjithë kanë thonë që është kaloni ditë mirë, e, sa ma mirë kaloni respekte. Përshëndetje për Suedin, Mendi Dobraj. Qa, tung, tung, më të mirë. Tung. Përshëndetje i nderum zotri Bacazeq, urime limozina. Të pres për vizitë te unë Bacazeq me pa, me pamundësi unë të takoj ty, të pres për vizitë te unë nga thellësia e shpirtit. Ëm, po thot Rexhepi, fshati Zhiti, komuna e Vitisë. O, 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 o. Veteran, invalid i luftës së lavdishme të UÇK-s. Hallall Tash e i qoftë. 16 vite në shtrat i palëvizshëm, disa herë i operum dhe dy këmbët e amputuara. Au, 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 e të mërshme. Së dasht me lexu këta. Jo, dasht, Keq. me përshëndet. Vazhdojmë Dhe me me telefonat falenderu që tjetër. po na Alo, shikon. përshëndetje. Me përshëndeta dëgjuesin gjithsesi. Alo, mirë mëngjes. Edhe Baca Zeq, Skenderi prej Lipjanit. Skënderi nga Lipjoni, përshëndetje për Lipjonin, Skënder. Urime, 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 limozina, pashi shëndet, e gjitha të mira. Shumë faleminderit Skendo, gjitha të mirat edhe për Lipjonin. Faleminderit, faleminderit, zuar. Tung tung. E, sa telefonata, 1001. Luje Baci Zeq, luje Losh Qetaj. Loshi, o Losh. Vazhdojmë me telefonat tjetër, alo. O, mirë mëngjesi, Haxhi Musa nga Banaj, urime ky mëngjes për ju. Faleminderit Haxhi Musaj, shumë përshëndetje edhe për juve. E gjithmonë përgëzime e përpara. E, faleminderit shumë Haxhi Musa. O, kalofsh mirë burrë. Tung, tung. E... Va, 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 va. Alo! Përshëndetje! Naimin nga Fushë Kosova. Qa po thot? P'ju marr lakmi. Po na merr lakmi që jemi këtu. Po më vje keq, po më vje keq. Se s'po muj me ia lëshu as mikrofonin. Tung, tung. Shumë faleminderit. Alo? Rexhep Vatovcin e kem qëtu te unë në lidhje. Alo? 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 A po ndëgjohem tash mirë? Shumë bukur. Së pari, Betar përshëndes ty, po. përshëndes edhe mbarë dëgjuesit e Radio Televizionit Fontana, një falënderim të veçantë për pronarin e makinës që na e dha këto, këto pamje të bukura të Kosovës. Bravo Rexho, bravo Rexho! Faleminderit shumë. Jeni me të vërtetë pa parë, vetëm vetëm përpara se ma, ma mirë ma nuk del as nuk bëhet. Kjo është për Kosovë diçka një risi e madhe edhe vetëm ju përgëzoj. E ju falenderoj shumë se Faleminderit shumë. Kur biseduam më parë, rrugë të mbarë e gjitha të mirat për ju. Shumë faleminderit, përshëndesim. Unë e pranoj një tjetër, alo përshëndetje. Alo, përshëndetje. Kush po na përshëndet? E, ju përshëndet nga Isniqi. A, Isniqi sot na ka fshi në dorë. Unë jam e afërme Naseri, të përshëndes shumë Naserin edhe juve kom djalë kunatit. Naserin djalë të kunatit? Po. Shumë bukur, edhe Naseri po të përshëndet me dorë. Faleminderit shumë. Shyhrete Shala. Shyhrete Shala. Kaloni mirë po, Shyhrete. Faleminderit. Faleminderit edhe ju. Ju tung tung. Ditë mirë, kalofshi mirë. Gjitha të mirat. Hotel Nora po na thret. Hotel Nora. Hotel Nora, çka me bo more Hotel Nora, qysh me i ra në fije. Është e pamujshme. Rexhep Vatovci paska pastir shumë. Hazbi Gubetini. Përshëndetje Abetare. Përshëndetje edhe për juve. Keni Përshëndetje edhe prej meje tash. Po. Prej gjithëve. Po ma, ma qoni mollin sikur n'dasëm ku shkoshit me djalë kerrit e me çikë kerrit e me tanat. Po djalin e kerrit e kem. Befasie për ndonjonin prej juve dyve. Edhe plak, edhe plakën e kerrit e kem Abetaren. E ti dhondër, a? Jo, unë dhondër, jo, unë e plaku i kerrit. Po veç po thot një befasi për juve. E, faleminderit. Qysh po thosh e Mos po marton Endritin? Jo, po jo, Endriti është i martum, e ka kry? A e ka kry, po a ne kush është në anë? Tash nin Fjolla, tash nin Fjolla gruja e tij e të kallzoj. Egzonin e kemi pa martuar, Rinorin, Atdheun, Fjonin. Më falni se tash ku ku po më merr ka Po urdhno? Ja, ja, hajgare, hajgare. Faleminderit shumë Sherif. Kaloni mirë e një shkolla ekonomike. Shumë faleminderit, përshëndesim. Tum, tum. Po e kalum rrethin e rrugëkryqin e Rozhajës, tash jemi në futje të qytetit Pejës. Mirë se vini në Pejë. Drita, zonë më ma poshtë, drita, ti. Po, Drita? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. A flejtë ta i mirë? Po, po mirë, si jeni ju Drita? Mirë, mirë. Veç desha me ju dëshiru vikend të mirë, ty Abetare dhe vozitje të mirë. E, faleminderit Drita, shumë. Aj, kalofshit mirë. Shumë faleminderit. Sa mirë, Abetare, kur krejt dëgjusit e përjetojnë me shpirt këtë avanturë tonën, edhe ata po e bashkëndjejnë këto. Shkojmë te telefonata tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Alo? Ka dala avash, avash. Alo? Alo, përshëndetje, mirë mëngjesi, Batuzek. Mirë mëngjesi, Hasimja. Një herë mas pari një kritikë për ja vjepi të një lavdatat i kemi. Ani hajt kalo te lavdatat një herë, kur të vish te kritika unë ta nali krejt. Ku i keni rrypat e sigurisë? A, ko për mas në Prokolicë nuk ka rrypa. Na jemi konë divahone. Baci Zeq po shkëlqeni herë mas pari. VIP Baci Zeq. Si Bill Clintoni. Opa! Abetarja si princesha Diana. Po, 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 po. Hajde, Hasime, hajde. Sa hije po ju ka ajo limuzinë, bre. Po nja dy ndihma të shpejta e kom ni diçka të shku për spital do me marrë infuziona. Inshallah dekun dalin. Nëse janë për, për shkak xhelozi o fjala, janë të kundërt. Po dhe për qata, për qata po thom. E, he, he. Ndërqarë ka ju presion mati të rreti. Erdhëm, Hasime, erdhëm. Baci Zeq kaloni mirë, për një me në të vërtetë shumë bukur, interesant. Mirë se ju gjejmë, Hasime. Hajde kaloni mirë, e suksese, e punë të mbarë, gjitha të mirat. Gjitha të mirat. Alo, Muzika po mungon po na thojnë. përshëndetje. Po katuna po bleni a? Jo, valla po blejmë sot. Alla përshëndetni me kesha të mirë në kire urime, urime. Faleminderit shumë, edhe shumë faleminderit për juve. Hajde tung tung. Tung tung. Ku ku sa telefonota është më ja betar. Erdhëm pej, erdhëm. Alo, Përshëndetje. përshëndetje edhe juve. Kush po na përshëndet? Pejro Zhaje, Pejro Zhaje kemi këtu që po na përshëndesin. Alo, Violeta Moriqi nga Peja. kush? Violeta Moriqi. Violeta Moriqi. Violeta për 10 minuta jemi të shtëpia e mollrave. Ah, ma je ma, ma poshtë. Faleminderit për telefonatën. Ata qef një përshëndet ty edhe abetaren. Faleminderit Violeta. Faleminderit Violeta. Kaloni mirë. Tung tung. Baci Zeq mos shkoni shumë larg se kjo limo ta harxhon kuleten. Je i fortë e përballon. O vallahi për 1000 litra kasavet nuk e kom se ti harxhon. E ku ku sa Ne telefonata. gëzofshit veturën, o Suzona. nga Holanda. Po na shikojnë, po na përshëndesin. Alo, Alo, përshëndetje për të edhe juve përshëndetje. Urime, urime, bravo, Faleminderit shumë, faleminderit. Mirë sa mirë për ju, faleminderit shumë. Edhe na njefshi mirë për krejt ju që po na uroni e po na doni të mirën kështu. Mehmet Berisha nga Komuna Gjakovë, që po dhe. Mehmet Berisha nga Gjakova. Po. Hajde Berisha kuqe, faleminderit. Haf. Shumë faleminderit. Bukur. Vërtet po na bëni mu Gati mirë afër sot. 700 shikues veç në Facebook i kemi. Vetëm Facebook. Po. A, Granojnë me këqyra dhe sa e na gjohë. E, që ata janë për ato, që ato Alo? ambulancat, që tha Hasimje. Alo. Ja është e pamujshme me inkuadru. U futëm në qytetin e Pejës që tash. Po. Alo. Ja është e pamujshme me, me, me i pranue. A të provojmë një? Mm -mm. Ku po nalem? Të shtëpia e mollrave. Okej. Të shtëpia e mollrave, s'kemi ku ndalemi tjetër. Diku në ka bën një telefon. Tjetër, përfundojmë të shtëpia mollrave. Pa uz kemi përkujtime, ndrojmë bateria, Po, të bëjmë votë po. dhe nisë. Jeto, A dhe të provojmë Suzonën. Alo? Guten Morgen aus Deutschland. Gute Morgen, Herr Nimanaj. Nimanaj. Mirë me ngjesi, mirë me ngjesi Afrimi Baci Zeq. Po Afrim Nimonaj. O, u knaqem të Na u knaqem po ty tuk pot. Mirë, e, tash edhe për pak minuta jemi afër shtëpisë e, mallrave këtu në Pejë, aty do të ndalemi, derisa do të vazhdojmë me skemën e programit, pra me pjesën në rubrikën e përkujtimeve. Ne do të pushojmë pak, e, Rinori, Endriti, Fioni do të përgatisin bateriat edhe krejt ato teknikisht e për me vazhdu rrugën për në Deçan. Kështu që shumë afër jemi edhe Alo, besoj që s'do të vanohemi edhe. përshëndetje. Përshëndetje. E, ku, ku jeni shta të shtëpia molla në Peja, ku Që, jeni që shta? tash jemi të shtëpia mollra për 2 minuta që aty jemi. E valla më mërzit që kur më konë atje krejt rrugët isha. E, që tash jemi të rrethit të policia. Valla ma zez po shihet limuzina kështu shumë more e gatë me kon ai shoferi shoferi duhet mi pas dy leja mi gra këti E kish, e kish, e kësaj kish, limuzine. e kish lejen për traktor edhe për përkolis traktorit, për dyjat e kish. E, atër pas a drejtë edhe orë mi gra. Po, veç Çfarë e veçe. bëna me Shumë faleminderit. Faleminderit O, shumë. s'po lon Pse i të kanë thonë qëtu të supi? Sup është serbisht sekretariat unutrašnjih Ah, poslova. Sekretariati i punëve të brendshme, qytetarët po na përshëndesin. I falenderojmë shumë që tash hajde edhe që telefonot. Alo, përshëndetje. Qyri, qyri njerëzit me dur të na përshëndet. Alo, Alo, përshëndetje. përshëndetje zoti Rama. Kush po na përshëndet fillimisht? Ramzeka, Ramzeka, mirë se erdhe. qysh je je mirë? Mirë jemi shumë, qysh jeni ju? Paska hije ty edhe abetarës. Faleminderit shumë. Të kishit marrë edhe Gjekin me veti nuk o kon këtë. Gjekin e kemi lonë me na bo një fli për drek. Për, për iftar, për iftar. Sa porosit tonë më bukur. Ku, ku, pa e hongra tash, pse s'fol se ma herët. Ali koft. U përshëndes rrugë të marë, kaloni mirë. E mora ju gjithë. Këtu është për rrugë, hajr, hajrit ja bëj për gjithë, hajr. hajrit gjithë. Këtu është rruga e njofshme ju ka si hije, qënë të ju ka spitali. hije. Faleminderit. Faleminderit shumë. Që qënë të spitali, për ndryshe kjo rrugë qënë edhe për trevën e Rugovës, qënë për Rugovë. Ruju se po habitet shoferi e po të qenë Milishevc, po thot Evzi Osmanaj. Ja, që kjo veç me helikopter mundet më shku në Milishevce. Zhag, ja. Jemi të semaforat. Po. A i din semaforat pej? Që qëtu po po mdoket s'po punojnë A më kanë mo? punu në i herë, a di gjo që ka ta Po. merr mendja? Po, po, kam punu. Para lufte. Kam punu një një javë dit, po? Dy semafora që në gjendje me majt në kom. Që se po thonë që shpo Erdhën kthehet të limuzina. semaforat, ku ku ku, o vi ko ti shoq, që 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 shëllë shë rrugën, a qëllë qëllë, i meqëm. Dul në trotuar. Bukur, bukur. Edhe erdhëm të shtëpia e mollrave. Ahmet Zeqiraj po na uron rrugë të mbarë edhe plot e plot dëgjues të tjerë. Mm, hajde edhe një dej sa s'jemi nalë, halo. Alo, Përshëndetje Vatizeq. përshëndetje. Ju përshëndes juve, stafin gjithëve, Gazi. Ga- Gazi, përshëndetje, Gazi dhe faleminderit shumë. Rruna që të kerë, ku ti matojnë fëmin. Pasha zotë të rujtu në ki të të prit. Eh, faleminderit. Hajde Gaz, shihemi. Respekt, me të mira. Faleminderit shumë. Erdhëm të shtëpia e mollrave, që tu inshallah nuk na bujnë fjalë. Valla këtu. Ja mëre shtetin tonë i kemi. Shtetin tonë i kemi. Kanë pak konsiderat kur të na shohin Po me më vje keq kamera. u Berisha nuk mundëm më të inkuadru tash se kemi ardhë te, te, te vendin, veç mos na nalni transmetimin. E presun e, nuk lëvizi, mos na nalni transmetimin. Jo, jo. Se nëse muj me nëzonë që aty që ato me shashir, është djali sniqi edhe aj. Komunikot? E, thirre që ato thuj jo ti me shashir. Hajde abetare qyre për ta qelin derën. Veç po dalim ka kamera. Ha. Me shumë kujdes. Op, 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 op. Faleminderit shumë. Hajde Noel djali. Faleminderit. Ka dale. Qa ashtu? Hajde pas e zeqa, do një krah. Hajde VIP. Oh, oh, oh. Murteza os Dauta ishte që aty, po për pak na iku, se bash patëm qef me... Është ulë me pi kafe. Është ulë me pi kafe, a? Po. Ai me shashira, po që ai Po. atje. Ai atje. Se Murtezaja ne kish bo shyhret pak. A e pengojmë me shku Murtezaja, aty? ha? A e pengojmë? Hajde shkojmë. Hajde shkojmë. Të gjatë jeta, si jeni? Taksistat ma të... Po unë jam. Taksistat ma të mirë në botë. Ta zesh, kom me dhu si. Si, si jam 2 metra? Jo. Ani? Kom me dhu, më jam tut, mos më na shkon, vetë sa zesh atë. A, kom pa ecë. i spitalit. Qy, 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 qy. Po, jam Ani? këtut, jam këtut. Valla jam kom pa ecë për pak. E di. S'ka pas, veç ja Zoti është i madh. Amen. E, taksistat përshëndetje. E, Kem respekt për ty. faleminderit shumë. Ka, ka shku. Shumë, a shkoj aja? Po. Shkoj aja? Sa zesh do më ta dhun durën. Qysh je? A jevi? A je be djalë? Po, si je? Ja plak, ja unë i kam lënë ma i vjetër se ti. Ma i vjetër se unë? A je i sigurt? Sigurt. 65 vjet. Kush? Ti. Jo, si më bua, jo. A, një pse ma i vjetër se... A, 60? Po, unë në Zvicër të non stop një gojë me thirrë, s'kum thirrë kurrë. Pse s'thirrshe, kush je ti? Unë jam pi Lumojt Mulukve. A i Mulukve? Po. Islam Mulukën e kom pas jaran. A, na i betemizme. E të betemizme. O vra në luftë. O vra në luftë, kom dëgjue. E, po. Ku pas sjellë më zatë këtë lajve, po Faleminderit shumë. Po, kjo, kjo është... Abetarja. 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 Faleminderit shumë. Ani, po kom qef. Hajde, hajde. Ani, po, shumë bukur. Okej. Hajde, hajde. Stafit e këtë ju bëtë fala. Faleminderit shumë për Gjysën e stafit me veti i kem. Ju bëtë fala për Dera, dera më luks. Ha! Kemi mësu me pa me uniformë. Policia e Kosovës. Policia e Kosovës në shërbim. Si të kom? Në shërbim. Si je Rive? Mirë, si je ti? Sot pushim? Sot e nesër. Qysh do me hup ditën sot? Po qështu? Qysh muja? Shumë bukur. Mirë, mirë. Mirë jemi, shumë mirë. Kjo është dëgjuesja më e rregullt e jona, është Po. pjesëtare e policisë Kosovës, Ryve Zekaj. E sot civil. E sot është civil, e kemi fanatike të radios. Faleminderit Ryve shumë të Ryve. përshëndesim. Të përshëndesim shumë. Faleminderit. E kalofshin një ditë mirë. Faleminderit shumë. Edhe dy minuta dhe po e ndërpresim. Ani hajde abetare dy minuta, fol diçka. Po e ndërpresim, sepse pastaj, siç edhe paralajmërum, kemi me shku me skemën e programit, jemi pikërisht këtu në zemër. S'po thom qytetit të Pejës, se Peja ka shumë zemra, Në fakt, po jemi afër përballë shtëpisë të moshuar, në fakt, më falni, përballë shtëpisë së mallrave. Aj, molit zi, shumë bukur. Me fjalë, jo për herë. A po, a? Ani, okej. Që unë s'flas po. Hajt, fol t'ja betë. Ose mund është me largu mikrofonin edhe me vazhdu. Ja, hiç s'pe largoj, po s'po flas hiç. Po shohim qytetarë, përndryshe sot është e shtune. Nuk e lojnë, nuk e lojnë, problem. Ja, ja, vazhdo, vazhdo. Është e shtune, sot është ditë tregu ose pazar sot në qytetin e Pejës, u konë mirë me shku në pazar. Me djetë do djathë në pazar. Me pa dinamikën edhe po, natyrisht, s'kemi kohë, për me mujtë me arrit me shku në Deçan edhe me u kthy prap, duhet pa humbur kohë me ndërpre edhe me vazhdu me përshëndetje. Sa djathi, sa djathi! Ah! Mirë, ata, nëse atë në regji po na përcjell, po e ndërpresim. Qa që tu o Zeqa? Unë jam Zeqa. Përshëndetje, si je? Mirë, A je mirë? Theu pi kamerë. Jo, s'po kthena se e kom mërzi kamerën e Ani. O ka përcjell dikush në kamerë. Aha. Zef Krasniqi më ka thonë me të dhonë 10 qebapa. 10 qebapa? Po, ta veç për ty atë jo hajde një me staf. Po 10 qebapa, çka më bona me 10 qebapa? Hajde një provoni atë. Hajde një provoni qebapa. Na jemi 5 vetë. 1, 2, 3, 4, 5, ka 2. 10 në kush, ka 2. Të tonë, ka 10. Zef Krasniqi të thuj faleminderit. Po Gjermani në kamerë sa na morën. Po shmerën. Ani, ku je aty? Ja, nuk kemi kohë, sikur mi pa hongër. Hajde në kamerë veç thuj se është. Hajde. Hajde shkujmë. A do li marrë më po qebapa më hongër? Që shë këqyrin makinën? Unë bre i paguj, pasha zote i paguj, ryve, unë i paguj. Eh, jo bre nuk ka problem për 100, 100 qebapa, sa bojnë 100 qebapa? E, këtu, që të unë zakonisht ha bukë, se këtu ka edhe gjelna. Këtu ka edhe gjelna, thuj zepit. Së të shadërvoni, a? A? Pasulen ma të mirë se që tu se hanë kun. Jo për zotën. Ja unë e kom këtu. Ha? Zefi! Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë, Zefi. Shumë faleminderit. Po Zef, dhe kamerën. E ka kthy, ej! E çka më buna me dhetë qebapa dhetë vetë? Ha? Hajde të him veç t'i shohim. Përshëndetje, a jeni lodhë? Këto që tu në ha pasul dajnë, një milion here. Jo për zotën, jo pasha në zotë. Ana ka qebap veç të provojmë, s'pas ka asnjë. A jam ulë s'kemi kërë. Ama veç i qofte, hajde. Ja, jo, hesh. Jo, jo, se do me ecë. Një sekundë, prit, një po sjell. Le këto le të bën punën e vet. Ani atë shkojmë me ata atje? Hajde, me rejtë të që të gashme nëse ka. Të të gashme s'ka veç. Sa, sa do një më marrë? Për gjynave se njerëz gjynu. Sa do një më marrë? Hajde, një 20 copa, hajde. Banja të samuna, të po ja u bëjmë kaj pesë, apo? Kaj pesë, bravo, ha. Edhe ty t'i bën, djali jem, qysh ja. Ty jam e gjithë qef. A kon, a kon që to kryeministri Kurti si kartullu që bapat ju, Ja, ja, të në sokon. A sokon të ju. E, që, që, që to në ve una e ha pasul. Veç unë e ha pa mish. Pa mish. Po për zotin. E, ai kush i njëri që e ka marrë pasulin o shumë i keq. Edhe sot mirë në vend hiç. Koketi. Ah! E, ej! E çka do më buna, 10 vetë me 10 qebapa, Zef. Shumë faleminderit. Ja, ja, po i morim një 20 copa, veç sa m'ja qartë pak. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Ja, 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 ja. Hiç kurgjo. Hiç kurgjo. Kush është 1, 2, 3, 4, Ky është agjërueshëm. 5, 5 vetë edhe Fioni 6 vetë jemi. Eh. Hajt ka 3 4 bre burr bollë mos qit mo. Ku e mo ai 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 gazetari llafazan do të më kon. Ai mos më kon llafazan. Atë jet. Sa herë shkoj te Zefi, ai thyo të të përcjell te Çka ki Zefin? E kam Gruaja jeme, gruaja jeme e ka vëlla. Unë sa se kam. A ja ti jo, gruaja paska mirë e ki. Shumë bukur. Po, a ne dalim e morim pak edhe, edhe jashtë pak pamje kështu. Hajde. Hajde, ku, ku fotopipa. Pa të zesë me rëpesën të paguj. Ja, ti jam adomoz. E, ajo është busti Haxhi Zekës. Ajo është busti Haxhi Zekës. Furra, që ajo furra ka bukën e mirë shumë. Beslindja? Ha. E ka, e ka ato të paraluftës atë sistemin e bukës. Mm -hmm. është bukë e paraluftës kështu. Qyri qytetarët sa janë mbledh. E... Peja na mirëpret me qebapa. Tu nga tjeta. Si jeni? A jeni mirë? Ti që atje poshtë pava? Që atje vallaj ta bona me bërë. Edhe unë ja u bona, po ju nuk e mshishi. Ja nuk e mshishi, a jeni mirë? Qysh jeni? Hajde më na boni një foto dikush. Oj, tu nga tjeta, qysh je si je? Jo, ka pak. Hajde. Mirë, mirë. Hajde. Përshëndetje, ja, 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 çfarë. Qysh? Përshëndetje. Pse? Në rregull. Po, a? Ani, ani, që na vish, nale kur dush, për ne je i lirë me nalë. Që a betarja, hajde që tu. Që ashtu.